Ka nisur punimet në Vlorë Asambleja e dytë e SEPCA-s, struktura parandaluese dhe vlerësuese e krimeve të rënda, nën presidencën e Policisë së Shtetit. Drejtori i Përgjithshëm i Policisë së Shtetit, Ilir Proda, në fjalën e mbajtur në takimin rajonal të policive të Europës Juglindore, e cilësoi këtë forum si platformën më gjithëpërfshirëse dhe funksionale të bashkëpunimit policor në rajon. Sipas Prodës, SEPCA është sot e besueshme, e orientuar drejt rezultateve dhe me ndikim real në rritjen e sigurisë së rajonit. Pa dyshim, jo pa qëllim kemi zgjedhur qytetin e Vlorës për ta zhvilluar këtë takim. Vlora është qytet shumë i rëndësishëm për Shqipërinë, pasi në këtë qytet në vitin 1912 pavarësia e shtetit shqiptar mori jetë. Gjithashtu, po në këtë qytet është nënshkruar dekreti nga qeveria e kohës për themelimin e policisë shqiptare. Vlora nuk është thjesht një destinacion i bukur turistik i Adriatikut dhe Jonit, ajo është një nga pikat më të rëndësishme të monitorimit të kufirit detar dhe një nga nyjet kryesore të bashkëpunimit operacional rajonal. Takimi i sotëm në Vlorë është një mundësi e shkëlqyer për të reflektuar mbi rrugëtimin tonë, për të analizuar sfidat dhe për të projektuar të ardhmen e bashkëpunimit policor rajonal. Gjatë viteve të fundit, SEPCA është shndërruar në një strukturë solide bashkëpunimi, ku vendet tona jo vetëm shkëmbejnë informacione, por ndërtojnë standarde të përbashkëta, zhvillojnë operacione të sinkronizuara dhe adresojnë sfida që kërkojnë përgjigje të koordinuara. SEPCA është sot e besueshme, e orientuar drejt rezultateve, me ndikim real në rritjen e sigurisë të rajonit. Nëpërmjet këtij forumi, policitë tona flasin me një gjuhë të përbashkët, mendojnë në mënyrë të sinkronizuar dhe veprojnë me objektiva të qarta dhe të përbashkët. Kjo është arsyeja pse sot SEPCA shihet si një partner serioz nga Bashkimi Evropian, nga agjencitë e specializuara, si dhe nga partnerët ndërkombëtarë që mbështesin projektet tona për sigurinë dhe stabilitetin në Europën Juglindore. Si president i radhës i SEPCA-s, dua t'ju siguroj se Shqipëria mbetet plotësisht e përkushtuar që ky forum të vazhdojë të jetë një model bashkëpunimi dhe një mekanizëm i besueshëm në sigurinë rajonale. Ndërsa i afrohemi momentit të dorëzimit të presidencës te Bosnjë-Hercegovina, të bindur se presidenca e tyre do të sjellë vazhdimësi, forcim të mëtejshëm të bashkëpunimit dhe rezultate konkrete për gjithë rajonin tonë. Dhe padyshim besoj se kjo platformë do të ishte edhe më e plotë nëse nën presidencën boshnjake do të bëheshin hapa konkret për të pranuar dhe policinë e Kosovës, çka do të çonte më përpara bashkëpunimin tonë. Gjej rastin t'ju falenderoj për kontributet, për angazhimin, për partneritetin e qëndrueshëm dhe falenderoj në mënyrë të veçantë Ministrinë e Brendshme të Austrisë dhe zotin Klaus Mitz që mundëson aktivitetet e SEPCA. Ju uroj punime të frytshme dhe suksese në misionin tonë të përbashkët. Sipas Prodës, si presidenti i radhës i SEPCA-s, shtoi: "Dua t'ju siguroj se Shqipëria mbetet plotësisht e përkushtuar që ky forum të vazhdojë të jetë një model bashkëpunimi dhe një mekanizëm i besueshëm për sigurinë rajonale. Ndërsa i afrohemi momentit të dorëzimit të presidencës te Bosnja dhe Hercegovina, jemi të bindur se presidenca e tyre do të sjellë vazhdimësi, forcim të mëtejshëm të bashkëpunimit dhe rezultate konkrete për gjithë rajonin tonë." Në mbyllje, duke uruar nisjen e punimeve të forumit, drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit, Ilir Proda, ka falenderuar Ministrinë e Brendshme të Austrisë që mundëson aktivitetet e SEPCA-s.